Qysh dushman ja. Përndryshe, përveç që ke qenë pjesëtar i ushtrisë lindore të Kosovës, kishe qenë karatist, futbollist. Po, ato kanë qenë përpara. Përpara? Po. Je kon marakti, domo. Vishi që kon problem, bën thënë. Sport, ja, pak. Ja, yes. ishe pas rrej me serb. Kaj ke taku gjithmonë një rrej. E me ta se më shkoj ke mirë. Se? Zdi jo. Edhe karate zare i mbi ushtru në ta. Nuk di, vladi, s'ma ka dosh me taku qysh hiq. Hiq, ku qysh s'm ka jetë. Pse, pse ne me fillove bu mon me karate, anë shta kenitin. Jo, energia madhe, më pon djali ma i vogli në shpi, edhe energia madhe, unë më pas që më marrë me dishka, shka shisha, dishka atraktive, jo marrë. Kime fitu gjenetin veç? Kret, për thua. Po se da jau ki ka dolpi gjenetit, i buri kështë e rej njerët që Nashta, më vishë më zëtë. Ja. Jo i zhola sërë që ashtu, se sa më kanë re, mas nëjna, ata i zhola së shkojnë gjenet ata tjerë. E mërtit. Ja, mas ne kom vazhdu me futbol, kupto, dhe kom pas pik dop. Kjo është pjesa ja me ma Ma qenë edhe vetë futbolar, përsa po duhet. Mi vazhdu futbolin, kjo më dhimët, mas shumë ti. Pi gjithave. Kur gjosë më dhimët? As, se heknja, as. Kur gjoj, shkajt halal e akum vo. Vish, që s'ko mujtë mu marrë me futbol e më dhimët shumë. Së kom qenë futbolist, tash. E ki më dizim, honi i mirë. Kom fillu me honi i mirë. Ke lujtë me të dy komptë? Në kohën, kur... Formën matë mirë, në në vich. Atër fillohen bo ushtrimet për luftë edhe... 20 vjeqar dikon një kërë. 20 vjeq, 20 vjeq shumë i ri qenë luft. Paj, qërë, atë neve në ka pa pje koha atër. 20 vjeqar i sotit, koha dalim me 20 vjeqar i në e asaj koha. Atër je kalit, jemi pjek me drysho koni 20 vjeqar i asaj koha. Situata u konë qashtu. Ski mujt, je konë jetesa me serbë konë e pa mundshme. Bat java, i ki lut, i ki s'kan marrë vesh, na kemi në hot luftën qysh për 16 vjeqe. Familjarët i kon vetë më thanë që bejnë i, dhe më thonë edhe njerës për ratë që të kanë, dhe më thonë, ku o taku me sërbë nuk i ka shku korë. Ja. Një moment ma kanë tregu, dhe më thonë që për Ramazan kanë që me blje samuna. Kushtë? E të zhvizë, thanë që dhe më thonë atë kanë po zhurë, për tërë, ka ke orë për shpijës, ke shku i kelonë samunat edhe i rrej me ta. Ka qenë fura, ku morëm ata. Zdi sa ka kja, si jem po një vogël shumë. Fura ka qenë në rrugë të sërbë, rrugë a shkive që i thënë. Ma ofër ta për i nesh, faktë. Dhe që aty, kona ta samunat Ramazanit, ta shpitoj ka që shqipon. Po. Ata kanë pas një varë roli kërësor. Që aty e zeshin momentin, që aty na, dhe thotë, vishë e këqyshin kur, asi, për Ramazan, shpirtin a kanë pa hongër. Ti he një i pare, ti mësit, ti a ditë diqysh. Ka shkova po na fjallë, ka erda, mu këshin mbledhja 20, dertin e samuna dhe për... Për mftofën. Jo, për i gjujin. Me njo në ndorë samuna të i rujt, i shkajt i qova në shpith, a shpët një që, kur shkova aty, mas nëjna bona kërdi, faktikisht, atër ma mërën babën në, u bo, Polizia. Një shimit e lashe, Dhe thashë në apone për këta samuna, po ti si gjushe në ashtë a i ka ndosh vishë samuna. A i zune samuna të zeta, petë, kërë këtë? Ja, samuna ti qova në shpe unë. Po dhe po mas i reja ta, o i zune. Po të qa pa më rrenë baba për samuna, thashë ma mi më rrena me shkijës e me baba. Bravo, ti ke pos gojnë, po samuna kërë i reje shkijës, a i zune? Zdi, kërë pas ka kalzu këtë, ja, po kjo histori në veti, shumë i vogël. Naj moment tjetër që të kujtuhet dhe mund me... Jo me futbol me lojna, na edhe në lagje i kina pas, na kemi njoftë edhe gjuhën. Gjithëm ka, nuk di pse. Për ishe këtë kota dhe karatës, a i dihalo be? E mnjek këtë taksirati me ta. Kota heja në shëtan që e funjon? Jo, ma mi e më smiti. Së të uke këtu që e funjon? Ku më shtërru në pa karate? Që më mëra puna i sholas në vjen. Ski pun më me karate? Ja, më shfar. Ja, se se më ka bo pun. Se më ka bo pun mas në heq. Ja, futbolli është aja që e këmë dash nëse folim për sportin. Futbolli është aja që halam planin në zemër. Po mirë. A dolmi pak në pjesë pak ma të ndishme. Nuk mujna me anashkallu dhe ma më burë, se shumë i riu ke bashkan gjitë luftës. Unë e deshta më të gucë pak, në ashtë ta është e ronë për ty, po thash, që se pishin luftën mas luftës burë. Ma shumë ështarë. Ke situata a kje që nuk më ishim... Dashtë dhe mi që burrat, po nuk shkun, nuk bëjke punë. Luftën, adi qysh, na e nakon pjesë që i kina bashkan gjitë luftës. Thash dojmë i for realitetin. Dash me modestin, dash... Na e nakon të ri për me kon ata akter të luftës. Na e kemi shku luftës. Thot na, jemi një pjesë e prej 600-700 djemëve të gjahovës, jemi shku
her pas her, jemi shku, jemi ardhë dhe dikur është krumbullu numri aty, po jemi shprendam asni. Pjesa ma madhe është në Glogjan. Edhe Glogjan nga ka prit, do të thotë nga ka prit shtabi, cilin e kanë themelu familja Ardinej, me shok. Edhe që ato po të thëmë, na jemi vetëm ata që ju kemi bashkan gjitë. Pra se me kalu... Disa prej nesh, nështë amat vjetër që në konë, jënë ata aktivistat e vjetër, po ta shumë po foli për veti, masi më kithirë mu. Po, po, sigurisht. Unë ju kumë bashkan gjitë, mi ajapi dorë luftës. Sigurisht. Edhe, ashtë është e pak e pabesushme. Sa dhe nëse folim me mandë sotit, nuk është e besushme nëse thamë unë që ne jemi shku më së më këthëj ma. Jo, ne jemi shku për shamëll për foli për veti dhe për një më shumë madhë. Ta shi thoi në manete, a tërki milion fjellë edhe mua vete. Bile, i shajri po, to në drejtë më dosh më martu, milion i thmi edhe mi ikë. Edhe emni në djallit e me ndojshë, apëti me demeksis këthejna. Kjo hun ideja. E në më shumë. Kjo hun ideja, në qësh dush. Kjo hun ideja, realitet. Po, si sigurisht. Nuk di qësh, qësh del kjo parashikuzve. Nuk di qësh del kjo, qësh e menojnë disa tri. Po kjo hun ideja, këto e siguraj kështu. Ta shë s'kom pas fatin me dek. E vetëm jë më plagos, o di shka tjetër. Po, po, ke vujt shumë. A ne e mi shku. Po, para se me kalu të vujt e tua, ben, sinqeresht, du më t'apon një pytje, ma e ranë për një ushtarë të ushtrisë lëmëtarë të Kosovës, lufta pas lufta? Më barë, për shambull për mu, unë pas lufta. Se të vëtë du më thonë, unë? Bëllë kom hek, e po ta fat keq, nuk kesh ma trim se tjetëri, nuk kesh ma i fort se tjetëri, po ta fatin e keq. Kur qysh nuk mu ledhke, bile as nuk mu mundësu me kontribu sa të pata qepune. A vëtën, edhe tash qaj fat i keq, boni që une pak mu identifiku, po që faktikisht jo majtë, jo më përpiqe dhe mu majtë pak, jo majtë në burgun e kum pas qëndrime, nuk jo më dërzu, për thëmë 20 vjeqe, 21 masne, dhe 23 sa najta, sigurisht. Ajo është një pjekuni, që të pjek, situata, unë ma gjami jëmë mas luftës, se masne në ushlerova, tash, për dalë në për mojle, më po më mpa, dhe ditë dy gjysh, a ty të konë, kaj tjetër qasje, se ki marë punën me sërëzitet. Sigurisht, po. Kuri... Kro, tash që kështu fole, që se ka njerë në olim në... Pse, jo, dhe ishta më të vitë, pse ma e ronë pas lufta për të i kofojt politika, ha? Pa ka shumë po? Paj tash, ata që e kanë marë përmisi për mi ndërtu shtetin, e. Ata që kanë bashkëpunu me ndërkumtar, me unë mikin e me këto, shabë dita, që shja ka fillu edhe kush i ka mësë shumë pak mirë në politikë, ta që kanë marë përmisi. Dhe ishta më të thonë, vëqë edhe një sanë edhe këshmi kalu, komplet në seriositet. Ujki kërë ka po politikoni për e të porë në shtaj, dhe i ka thonë? I vdohë dhe shka që s'ja ka unë gërdhant të asdikë. Ja, uki kërë ka po një politikan për e të porë i ka thonë i rash pishponi që në tongla kërke e të i rujt delet. Që e dhe dhant, s'kje po e gubni, po jo.